أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار Vëllezër të panishëm në këtë xhami, vazhdojmë mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadus Salihin të Imam Neveviut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fesnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Sot vazhdojmë me hadithin e 6 në këtë kapitull, apo hadithin e 189 me radh, ku Imam Nevi rahimullahu ta'ala thot: An ummil mu'minin ummil hakem Zeynep binti Jahshin radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam dakhala alayha fazi'an yaqul la ilaha illa Allah waylun lil arab min sharrin qad iqtarab فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه، وحلق بأصبعه الإبهام والتي تليها، فقلت يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون؟ قال نعم إذا كثر الخبث. متفق عليه. نرفن نونا بسمتار أم الحكم زينب بنت جحش، زينب أبي أجحشت radiallahu anha, se një ditë për ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hyri në dhomën e saj i trishtuar e tha: la ilaha illa Allah, vaj për arabët nga e keqa e cila është afru. Është hapë sot nga tendenca e Yejujit edhe Mejujit për të hapë murin kaq, dhe do të e bëni një rumbullak mes gishtit të madh edhe gishtit të tregues. E i thash: ja Rasul Allah, a do të shkatrohemi edhe duke pasë mesin ton burat mirë? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: po, nëse shtohet e keqe. Transmeton Buhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Vazhdon Imam Nevi rahimullahu ta'ala me nësel hadithe që të regojnë për fundimin e shëqëris ku nuk urdhërohet në të mirë dhe në ndalot nga e keqe. Ajo është shkatrimi edhe është dënimi për Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtë shkak, nga të gjitha këto hadithe dhe të cilat do të vinë, të regojmë çfarë rëndësie të madhe ka ky parim, dhe se nuk në lejohet as kujt për neve të rrim indiferent, por duhet të intervenojmë, të reagojmë kashit këshijave, të mundohemi ti largojmë ato, ti kundështojmë ato, ti refuzojmë ato, ti shkatrojmë ato, me aqë sa dim dhe aqë sa mundemi, si pas të rëthanave cilët na gjindemi edhe jetej. Zeynep bintu Gjahsh është nga fisi Beni Kuzeime, njëra prej grave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nonave të besimtarëve. Një grua e njohur në fillimin e Islamit. Kjo më herët quhej Berra. Berra do të thonë bamirëse. I androi emrin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Zeynep. Pse? Sepse emrat në cilët ka lavdrim për vetvete nuk është mirë mi i vnu, sepse Allahu e din kush është më bëmirës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është martu me këtë gru në vitin e 3 pas i gjerit, dikush thot në vitin e 5. Në atë kohë kjo gru i ka pas 35 vjet. Ka transmetue do thot 11 hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe prej saj kanë transmetu shumë transmetues tjera. Për vlerën e saj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë
grave të veta, esra akun në luhukan bi, atualukun në jeden. Ajo që mas shpejti ka më ardhë pas meje, ka me qenë ajo që ka dorën më gjatë, do më thonë, kush jep më shumë sadaka. E, prej grave që mas shumë të jep që sadaka ishte, kjo grua, Zeynep ibn Tujash, radiallahu anha, për të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka thonë inna awaha, është do më thonë grua e cila pendohet tek Allahu dhe i kthehet Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu Aisha radiallahu anha e ka lavdru këtë gru sidomos me rastin e shpifjes dhe trillimit për nderin e Aishës radiallahu anha, duke dhe të përshkuajtur si një grua e devotshme, adhuruese, tek ajo, do më thonë, kthehen jetimat edhe gratë e reja, sepse e kishte zakon që të gjithë pasurin që vandan të shteti gravet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a bëhe fjalë për 12,000 dirhem, ishë përndan të, më thonë, familjet e varfuna dhe ata që kishin nevojë. Dhe gjithashtu ishte gruja e parë që vdiq pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në vitin 20 sipas hijretit, pasi që kishte mbushur 50 vite nga jeta e saj. Ja fali gjenazën Omeri radhiyallahu anhu dhe u varros në varrezat Beqi afër xhamisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është e përket transmetuese, domthonë kjo tregon ky hadith në të regon neve një ndodhi brenda gjirit familjar për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Dhe të regon të rishtimin e për nga merit sallallahu alaihi wasallam dhe paralajmërimin për atë që ka mendoh. Ajo është dhe më thonë ballafaqimi me Yejuxhin edhe Mejuxhin, që janë dy fise të cilëve Dhulkarnejni u ka vnu, do më thonë, një pend, një dig, dhe i ka pengu ata me dal edhe me qarkullu në mesin njerëzve edhe me bo fesat. Deri kur kjo? Deri kur të vinë shenjat e mëdhaja të kiametit. Dalje i e gjugjit edhe me gjugjit është për shenjave të mëdhaja të kiametit. Edhe si shka ardhë në hadithet tjera, ata vazhdimisht punojnë me hapë një kanal në të pendë, në të digë, në të murë që e ka bodhë në karnejnë. Dhe ata çdo ditë që punojnë e hapin, sikur se ka të regu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë hadith, një vrim të vogël. Andaj nuk ka thonë kështu, po ulemat kërë ka të regu e, thot e vëndëj gishtit të reguës në bazën e gishtit madhë. Edhe e vë një rumullat, e vë një birë të vogël, se kjo është ma madhe, një birë të vogël. Edhe thëjnë, u lëdhëm sot, do të vazhdojmë nesër. Kur vjen nesër sabah me vazhdu punën, ajo mbyllët me kudretin e Allahut subhanahu wa taala. Deri kështu vazhdojnë, do më thonë, vita me radhë, Allahu adin shekuj me radhë. Deri sa, kur vjen dita që e ka caktu Allahu ata me dal edhe me bo fesadin e tyve, i kujtohet dikujt për tyve me thonë nesër, insha Allah, do të vazhdojmë kë e kemi lanë. Edhe kur vinë nesër në advent, me vazhdu punën, e shojnë sa e vrima, ashtu si që është hapë, kamet, edhe ata e vazhdojmë punimin, deri sa e qelin një kanal, edhe dalin, edhe e vazhdojmë fesadin e tyre në mesin njerëzve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në me këtë rast, u atërheki vërejtjen kujt, fillimisht grave të veta, se kujdesoni nga kjo fitne, se është fitne e madhe edhe e rëndë, shtone ibadetin, shtone punët e mira, largohuni për të këshijave, para se me ndodhë kiameti, se ku ndodhë kiameti nuk bëndobi atëherë asgjë. Mësime dhe porosi që darin nga kjo hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të shumta. Prej tyre, kujdesi i grave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam
për të përshkuar momentet nga jeta me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është njëra prej urtësive pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas më shumë gra. Sepse njëra prej akuzave që ja bëjnë orientalistët edhe anti-islamistët Muhammedit sallallahu alaihi wasallam thënë ka qenë do thotë i dhanë pas grave. E kjo nuk është e vërtetë. Me shumë fakte dhe argumente. Po arsyeja ka qenë kjo që ka ndodhur. Domthonë kur ka më shumë se një grua dhe kalon jetë me to, të gjitha këto gra e përshkuin dhe e përcjellin jetën intime, familjare, të mbrendshme, domthonë muslimanëve për të qenë yrnek dhe shembull. Edhe ky rast është njëri prej argumenteve për këtë gjë. Domthonë Zejnëb ibn Dujash ka qenë dhomën e saj. Vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe e thot këtë fjalë. Kush t'i tregon neve gruaja vet që ka qenë aty? Se për ndryshe do të kishte mbet e pas sharrume dhe e pa treguar. Pse e kanë bërë këtë punë gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që do ta ndjekim na pejgamberin sallallahu alaihi wasallam do ta kemi shembull të gjitha rastet edhe momentet siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة كان شمل المطمئن نبي عمري صلى الله عليه وسلم أتاك إيش بسن الله ضديتا أخيريت نمضان نسيطوات ذا مومنت إيش سمود نكون نبي عمري صلى الله عليه وسلم صحابة ين قراتتيا أتاك سمود مترقو صحابة أترقوين gratëtia dhe nuk mejtët asë një segment nga jetë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pa u kuptu edhe pa marrë mësim dhe porosi prej tyre momenteve. Gjithashtu, këto momente që i tregojnë gratë e veta në ndihmojnë për të kuptue se si është sjellë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me disa fenomene dhe dukuri në jetën e ti. E dyta porosia dhe mesazhi i dytë që nxjerr nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është vlera e dhikrit në momentet e trishtimit. Nëse e vëreni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka tha la ilaha illa allah e përmendi Allahu subhanahu wa taala dhe e madhroi atë. Pastaj tha wailun lil arabi min sharri qad iktaba. Vaj për arabët nga sheri që është afro. Edhe s'ka dyshim se përmendja Allahu subhanahu wa taala sikur se kemi sharuar në shumë situata e qetëson zemrën e të shqetësuarit. E stabilizon zemrën e të destabilizuarit. E rahaton zemrën e të qërhatuarit. Edhe këtu kush e provon e shijon. Se cili njëri që në më ku balafaqot me momente të rishtuose të vështira, du të përmendë Allahum subhanahu wa ta'ala dhe kjo ja leton ati të rishtimin edhe vështirësin. Andaj, ki rast është argument për këtë qështje dhe ajo që Allahu dhujera në kuran thot alledhina amanu wa të thmainu kulubuhum bi dhikri Allah ala bi dhikri Allahi të thmainu l'kulub ata që i besin Allahut dhe u qetësohet zemra duke përmend Allahun se me të vërtet me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat e besimtarëve. Thotë Shejhi Uthejmini rahimullahu taala, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha la ilaha illa allah në këtë gjendje ku ishte i trishtueshëm. Ishte ndruar ngjyra nga frika për ta konfirmuar tauhidin, për ta qetësuar zemrën, sepse tauhidi është baza mbi të cilën ndërtohet e gjithë feja. Andaj, nëse na do të kemi fitnë dhe telashe, me çka mbrohemi? Me tauhid. Nëse kemi shqetësim, me çka i largojmë atë? Me përmendjet e Allahut subhanahu wa taala. Jo rastësisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Afdalu dhikri la ilaha illa allah wa afdalu du'a alhamdulillah." Dhikri më i mirë është la ilaha illa allah. Dhe duaja ma e mirë është alhamdulillah. Falëndrimet i takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala.
këtë hadith e transmeton imam Ibn Majah, Sheikh Albani thot që hadithi është hasen. Normalisht argumentet fetare që flasin për vlerën e dhikrit janë të shumta, ajete dhe hadithe që i kemi përmend në momente dhe raste tjera, por duhet ta kemi parasysh që mos të largohemi prej dhikrit në jetën tonë vazhdimisht. Në mëngjes, paradite, në mesdite, pasdite, mbrëmje, natën, kur bish me flet, kur zgjohesh i trishtuar në gjumë, gjithashtu për shembull, kur zgjohet njeriu në gjumë i trishtuar, e ka dhikrin e caktuar, që ti vazhdimisht ta lidhësh zemrën tënde me Allahun subhanahu wa taala. Thot Imam Ibn Hajar rahimullahu taala, i ka përmend arabët, jo se vetëm arabëve u vlen kjo porosi. Po se në atë kohë, ata që ishin musliman, ishin ata arab. Dhe të këshijat që vinë, thot imam një haqeri, rahimullahu ta'ala, janë fitnet që erdhen pas vjekës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në mesin e muslimanve. Dhe pra çkak, dhe thot, e kishte qëllimin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me urujt, mos më mashtruhe, me qërimit e shumëta që i bënë muslimanët kohën e Omerit radiallahu anhu, e halifeve tjerë dhe pasurisë që fitun, se rahatlëki, komoditeti i lazron njerëzit, edhe kur lazron njerëzit pastaj grinden me zveti, hajnë me zveti. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kemi të regu se vaj për ju nga keqë që afrohet nëse ju dhe dhëtë nuk ishte një punë të mara dhe punë të mira njëtën tuj. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala vazhdimisht i ka dhënë këto porosi që më urujt nga të këshijat, duke thonë për shembull, ja e ledhina amanu khudhu hidhrakum, ajo besimtar rini së qel ka që të këshijave dhe rruju një pëtymve, sa to kur të vinë pase nuk bëjnë dalim mes të mirë dhe të keqë, gjithë dhe të shkatrohen si pasoj e denimit e Allahut për të këshijat të përhapuna në mesin e njerëzve. Andaj, se cili musliman, se cili hoq, haji, aj që ka dituri, du të ashpizem rastin në mesin ku jeton, të atërhek vërrejt e njerëzve të nejë kujdes. Kjo punë është e ligë, kjo punë është e keqë. Mës me heshtë, ka është të keqës. Ma atë sa din, ma atë sa mundësh. A më gjithë në adim se me vjetë është kesh. Du të mi thonë të rive i më zvjetë, haram është. Ma mirë me me të papare në gjep, se sa me vjetë. Se atë pasuri që ti e merë, është e huja, së është e jotja. A e është lodhë për te, është djerësit për te. Ma se prekë. Për shumë gjithë në adim se muslimani du të mu falë. Që ka të kushtot i mi thonë shoku të në hajdeve, hajde falu. Për sa herë ti thamë, për ditë. Për çdo namaz thuj, s'prish mu. Hajde, falu. Pse se ato ibadete që i bëjnë, dhe do t'i bëjnë njerëzit, dhe ato të këqija që do të largohen prej tyre, do t'a ndihmojnë të gjithë, shoqërinë gjithë të shohim na, hajër prej saj. Gjithashtu prej mësimeve dhe porosive që nxjerrin, është se obligimi i hoxhallarëve, i muslimanëve, është një asharu të vërtetat njerëzve. Si që u përmend në këtë hadith, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, Jexhuxhi dhe Mexhuxhi sot e kanë hap kaq një vrim në murin e, të më thonë, që ka vëndu Dhulkarneni aty. Pasi që detyra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë sqarimi dhe kumtimi, si që thotë Allahu Gjallajahu e Rasulu, Belligh ma unzile ileike min rabbike, o ti pejgamber, kumtoje, përhape, publikoje atë që të ka shpallë Zoti, dhe thëtë Allahu dhu gjelalu, anzelna i lejke dhikra, le të bëjit në rinasi ma nuzile i lejhim, ta kemi zbrit në ati Kur'anin, që t'ju asërësh njëzve, atër që ta kemi zbrit, atër për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, është mundu maksimalisht t'ju a bënd të qarta njerëzve gjerat në mënyrët më të ndryshme, edhe duke përdor gestikulacionin, si kurse është këtë rast, dhon, ka që është hap një vrim, nuk është e madhe, mirë po, është hap, a e kur fillon mu hap, mos nalët. E kur dërë një gjyqë me gjyqë, atërë, dhe të bosh pishman për shumë pun të këshia që i ke po, mirë po, do tjetë
von. Thot Sheikh Ibn Themini rahimullahu ta'ala, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë kërcënim do që do të ndodhë me dalin e Jexhuxit edhe me Jexhuxit dhe në këtë formë të përshkrimit figurativ, do më dhonë, bo të regon qartazi dhe në mënyrë të letë për të kuptu muslimanët asaj kohë se duhet të ruhen për të këshijave edhe të përgatiten të i bëjmë balë me vepra të mira. Dalin e Jexhuxit edhe me Jexhuxit e përmenë Allahu Dhul Jelal në Kur'an, inna Jexhuxe wa Mexhuxe mufsidune fil ardh. Me të vërtet, Jexhuxi edhe Mexhuxi janë dhe më thonë krijesa që do të bëjnë fesat të madh në tokë, andaj muslimoni duhet t'i përhap sharimet e fakteve dhe argumenteve që t'i di njerëzit dhe t'i kenë të qarta dhe konform këtyre diturive të veprojnë në jetën e tyre. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është se është veçori e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam lajmërimi për gjërat dhe metafizike të gajbit, të cilat na nuk i din, edhe njëriu i thjesht nuk mundet me dit. Mirë po, nga fakti se ati ja të regon Allahu Dhul Jelal, ai ja të regon muslimanve. Dhe kjo ka ndodhë disë shumë herë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për të vërtetu pejgamberin e ti. Se ka pas njëri që ka ndyshu. Atër Allahu Dhul Jelal i ka dhonë informata për të ardhmen dhe ai ka të regu. Dhe ato ka ndodhë konform asaj që ka të regu. Që vinë njerëzit pas Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ti besojnë pejgamberis të ti sallallahu alaihi wasallam. Edhe këtë rast ka qenë domthonë tregimi për dalin edhe e Jexhuxit edhe me Jexhuxit. Edhe kjo ka më ndodhë siç ka ndodhë shumë gjëra që ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi që ai nuk flet nga hiri dhe epshi i tij, por flet nga ajo që Allahu ja shpall, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sa ai nuk flet nga hiri i tij, por flet nga ajo që ja shpall Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë për veten e tij atë që në tregon edhe Kur'ani, kul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah wala kuntu a'lam al-ghayb wala kuntu a'lam al-ghayba la astakthartu min al-khayri wa ma masani yasu. Thuaj o Muhammed, njerëzve, se un nuk posedoj as të mirën as të keqen për veten time, këtë të i posedon Allahu Dhul Jelal. Dhe thot thuaj o njerëzve, po ta dia të fshehtën do të shtoja të mirat për vete. Ama nuk e di përveç asaj që e tregon Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe sikur se tham, qëllimi me këto lajmërime që i bante pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është dohet konfirmim dhe vërtetim i pejgamberis se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu për mësimeve dhe porosive është të pyesish për gjërat që të bëjnë dobi. Për shembull, nëse analizoni mirë këtë tregim, Zenebe radiallahu anha, kur tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vaj për arabët nga e keqja që është afru, tha kanë qelje Gjugje dhe me Gjugje kaq prej murit, nuk fillaj e me vetë a thuvë alësar që i trasha i mur, sa dit i duhet atime për me qelë ketë, nuk u nalë të ke punë. Të janë detale pam parënsi, po qka tha? Qka tha? Tha anuhliku wa fina salihun, a do të shkatrojmë edhe pse në mesin tonë ka burat mirë, që kjo është me rëndësi. Funi, si të shpëtojmë nga pe funi, së është me rëndësi që ka pëndovë, detale, se zdune me shiku film, me intereson fundi. Andaj, muslimoni i menqur edhe i mirë, është ajë që pyt për gjërat që i bëjnë dobi. Mojnë e men, kjo është regullë shumë me rëndësi, pëse shpesh në po makinaj, ulemi për shumë të tavullin, a nisi në i biset vetare. Ta është ti tregon regula, ajete, hadithe, definicione, edhe aja njësë me vetë më abetë të mund detalët parënsishme. Do shta janë ato të registru me dikon, ama s'kanë vlerë. Së është më rënsia jo. S'kanë e peshtë madhe. Mirë po, interesant është të njerëzit shpesh herë, ma shumë intereson për gjërat e parënsishme, se sa për ato që janë shumë të rënsishme. Andaj, Zejnebja radiallahu anha në dha një shembull, domethënë shumë të mirë
se si muslimani do të më kujdes edhe mu interesu edhe me pyet për gjërat që i bëjnë dobi asaj në jetën e kësaj bote dhe në ditë kur dalin para Allahut xhelal. Andaj konform porosisë kuranore ku Allah thot fasalu ahle dhikri in kuntum la ta'lamun, pyetni dietarët nëse ju nuk dini. Gjithashtu përpsimi edhe porosive që dalin nga ky hadith, pasohet e këqia që i ka gjunahi. Gjunahi, dhe mund, se të që dhejmë në alene bëse, për veti e ka. Kur bën gjuna, kur i thetë urdhët e Allah, jo, nuk është e vërtet. A i fillimisht për veti e ka. Mirë po, pasojat edhe gjurmët e gjunahave, shkojnë edhe për hapën edhe të tjerët. Nëse këta tjerët rinë indiferent, dhe nuk intervenojnë, me nalat keqe, me nalat gjuna. Si ku se ndohë, fatë këtështë tashë në shumicin e shëqërive tonë. Andaj, gjunat bëhen shkak i shkatrimit të popujve, të mëdhejve dhe të vaglive, burave dhe grave. Nëse nuk ka kush në mesin e asaj shëqërije që urdhërën të mirë dhe ndalon nga e keqe. Andaj, ky hadith është argument për këtë gjë. E në huliku vafina salihun, a do të shkatrojemi, edhe pse në mesin tonë ka burat mirë, tha po, nëse shtohet e keqe. Andaj, lufta është qka me paksu të keqen me shtu të mirën. Se kur është e mira me shumic, e keqen pakis, a e së mundet me dominu edhe, normalisht, mbrohen besimtarët nga dinimi Allah. Ama nëse shtohet e keqen, dhe hesht pjesa e vogël e mirë, atëre, vjen dënimi Allah. Tha që Ibn Themini, rahimullahu ta'ala, buri i mirë, i devotshëm, nuk shkatrohet, por a i shpëton. Kur? Kur e keqja është pak. Ama kur shtohet e keqja, atër shkatrohen edhe të qitë, edhe të mirë. Thëtë Allahu dhudhira në Kur'an, vëtë ku fitnët të latë usiben në lëdhina dhe lëmu minkum khasa. Rujurin nga një denim, i cilë nuk i godet veç ata që pëjnë zulum, po i godet edhe ata që heshtin për balë zulumit. Kënë argument e shumë të rëndësishme për me e motivu besimtarin me u bo aktiv, me u bo i gjallë. Jo me qenë indiferent dhe asaj që ndodhë në shëqëri. E keqa që është përmend, ose e hubëth, e papastra, e fliqura që është përmend, ka të bandë, dhe më thonë, edhe me veprat e fliqura, po edhe me njerëzit e fliqur. Kur shtohen veprat e fliqura dhe të këshia, edhe njerëzit e këqi në një qëshëri, edhe nëse janë ata musliman në origjinë, për bëjnë gjunahë, do të e meritojnë dëshkimin e Allahut dhe Gjelal, edhe shkatrojnë edhe të tjera të cilët i heshtin këto fenomene. Thot Imam Nevevi, rahimullahu ta'ala, lë khabeth, kur shtohet e keqa, ulemat kanë thonë, gjunahët e lloj-llojshme, te kalimet e kufive, dikush ka thonë, zinaja konkretisht, kushtohet zinaja, në më dhonë atëre shkatrohen edhe të mirët. Thotë, po, si duket, qëlimi është të gjitha mëkatet. Nëse përhapen edhe shtohen, atër vjen dënimi i përgjithshëm, edhe pse në atë popull, apo në atë shoqëri, ka bura të devotshëm edhe bura të mirë. Dhe këtë tregon, në më dhonë se gjunahet kushtohen, e sjellin dëshkimin e Allahut xhelal, edhe digjen edhe të mirët për ball ose krahas, dhe më thonë atyve që janë të shi. Omeri radiallahu anhu, Omer ibn Ablazizi, falni, rahimullahu ta'ala, u ashku një letër kryetarve të zonave në atë kohë, duke u atërek vërejtjen prej pasojave të këshia që sjellin gjunat dhe u thotë. Nëse Allahu dhu xhelal ka dhonë pushtet, e ti u bën zulum njerëzve, kujtoje fuqinë dhe pushtetin e Allahut ndaj teje. Dhe dije se, nëse ti vepron me zulum ndaj tyre, kjo zulum ka me përfundue me vdekjen e tyre, mirë po ka me met për ty zulumi në qafën tone, e dhe të bëhot arën u anarë, do të bëhet tur për ty në dunjo dhe zjarë për ty në ahiret. Ndë ti mund është mi bo zullum njërzve. A më ki zullum do të përfundon për ta, a di që vdesit. A për ty së përfundon.
sa ti është gjallë, po edhe pas vdekjes tonë do të vazhdon, domethënë turpi dhe dënimi i Allahut për ty në ahiret. Po këtu janë disa prej porosive dhe mësimeve që i marrim nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke lutur Allahun në ebdije të dobishme dhe veprat mirat, në sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe lutim Allahun dhul jelal ashtu sikur se na ka bashkuar në këtë mëzhdes për me lezu porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me marr mësimet për tyre. Allahu na bashkoft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në xhenet. Wallahu ta'ala alam. وصلى اللهم على محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.